Kandidati kodizitor përcakton se rastë dhe 5 mandatit, ku vëndin njofton Komisionin që në zhjeri, i cili merë vendim për dhejnë mandatit kandidatit të listës shumë e mërojë të zhjindës parti politike për dhejnë zonë zhjedore. Komisionin që në zhjeri, me vendimin 555 dhe 2017, ka shpa vizudaj më vëzartë zhjeri për ku vënd të datës 25 qeshor 2017, si dhe ka miratuar listës shumë e mërojë për shdo subjekt të shdo zonë zhjedore. Si pas këti vendimi, Partia Demokratike për të zonë zhjedore Qargu Kukës ka fituar 2 mandate. Rezulton se lista shumërore e Partisë Demokratike Qargu Kukës nuk plotëson kriterin e gjinisë dhe Komisioni që ndonjë zgjedhje me vendimin 566 të vitit 2017 ka vendosur sankcion administrativ për mosplotësimin e këtij kriteri. Gjithashtu, sipas listës shumërore të Partisë Demokratike, kandidati i cili takon të marrë mandatin është kandidati me numër rendor 3, zoti Alban Yunus Zenelaj. Kandidati për deputet brënda fatit për orëtat 1.3.2019, ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve formularin e deklarimit me numër unik 2116, si dhe duke deklaruar këto të dhëna në këtë formular. Dy vendime penale, në vitin 1992, vendimi numër 22, është dënuar me 6 muaj burg për shkelje tregtarit të qarkullimit rrugor, si dhe në vitin 1996, është dënuar për kundërshtim i punonjësve të policisë rendit publik, parashikuar në 236 dhe 274 kodit penal. Pasi jemi drejtuar zyrës së drejtorisë së burgjeve, ka ardhur përgjigja që këto dy vendime penale janë deklaruar edhe në formularin, në dokumentin e deklaratën, po të vërtetimin e gjendjes gjyqësore. Në këto kushte, Komisioni i Qendrorë të Zgjedhjeve përcakton se zoti Alban Zenelaj nuk përfshihet në kushtet e ndalimit për të kandiduar si deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Për sa më sipër, mandati ndërprer për të jetë kandidati të listës shumërore të Partisë Demokratike për zonën zgjedhore Qargu Kukës, kandidati i renditur me numër rendor 3, zoti Alban Yunus Zenelaj. Po, faleminderit. Ju e keni diskutuar? Po. Tash ne diskutuam ne dje. Tek objekti i vendimit, objekti nuk është korrekt. Si punër ka qënë historikisht, ne diskutuam dhe dje nëse do të jetë emri i deputetit që ka humbur mandatin ose nuk do tjetë. Praktika shumë vjeçare e komisionit është që emri tjetë. Nuk ka asë një gjithë jashtëzakonshme edhe të potë mos tjetë, pra nuk është sepse mandatet nuk janë prom personale e këtyre dhe praktikisht ta zotrinja dhe zonja e kanë humbur tashmë mandatin me dorëheqje, nuk është e Komisioni Qendror i Zgjedhjeve heq mandate, por ne vendosëm, u bëdhe një votim këtu, që të jenë emrat përkatës. Në relacion ju shpjegoni që është deputeti Flamur Noka për formalizëm administrativ për asë një loj konteksti tjetër, se nuk është se i meret mandati dikujt, mandati nuk është jaskujt, është i popullit shqiptar. Po, ne dje votuam që formalisht të jetë në objekt. Dako, të objekti i vendimit të vendosim deputentit të zënësorit. Si u dhe? Tek vendim, tek vendimi që do të bëjmë do ta vendosim deputetët. Flamur Noka është, po do ketë qenë bashkë këtë territori sa ka qenë sëmurë dhe nuk është thjesht pa kujdesi, nuk ka rëndësi. Ja. Është stilo lapsus. Pa kujdesi lapsus. Ja. Pra propozimi është për të qenë emri. Të që u bë një farë debati, jo në i farë debati, se s'ka si shte në i farë debati, po gjithë si, u bë një debat, dhe tham, do t'i qëndrojmë praktikës. Praktika ka qënë që emrat kanë qënë, atëherë do t'i qëndrojmë praktikës, s'kemi pëse të nërshonim. Nuk i gjithë mandati asë kujtë, edhe kam edhe për media në këtë, që mos gaboni në këto dhe gjështë, Komisionin Qendrore të Zgjedhjeve nuk heqë mandatet. Mandatet, në të paktën në këtë rast, janë lënë me vullnet të plotë. Dhe kur thoni që i heq mandatet të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në fakt ju i bëni dëm edhe kauzës së opozitës, sepse opozita me për qëllimet e saj, cilat duke i takojnë komisionit i vlerësoj, në aksionin e vet opozitar ka vlerësuar të heq dorë nga mandatet. Nuk i heq Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mandatet. Mbaron. Po.
Okay, me që u bë një debat tjetër, këto janë vendimet veçanta, si patjetër që do më duhet dhe unë të them, duke qenë se kam një konsiderat krejt tjetër. Në fakt, nuk është rast si çdo rast tjetër ku QZ-ja ka përzëmëcime. Ka të ndorejtje ndikush apo për shkak të një detyre që ka marrë dhe është dashur zëmëncohet. Jemi në një rast krejt veçantë. Jemi në momente kur ne kemi vakancat njoftuara nga kuvëndi, jo me një, po me disa. Dhe vakancat në kuptimin tim nuk zëmëncohen, vakancat mbushen. Nëse kemi parasin konkret dy vakanca, ne po e mërën njërin që plotësohet dhe nuk ka kuptim emri të tosha. Plotësohet njëri. Dhe ke pjesa objektit është gjithë një debat i djeshëm, ke objekti nuk është nevojshme që të ketë një emër konkret. E thash dhe njëherë, për sa kohë që në një moment caktuar disa deputet kanë konsideruar dhe kanë parë të arsyeshme që duhet të japin ndërhyrje. Kuvendi sigurisht ka njoftuar, ka bërë veprimet e veta procedurale, ne tashmë jemi në procedurë, po kjo është logjika ime, nuk jemi si çdo rast tjetër i zakonshëm. Jemi në një rast ekstra ligjor do thosha, krejt veçantë, edhe pse procedurat që ne po ndjekim absolutisht janë ligjore. Po ngrija. Atëre, thjesht edhe për një sqarim, sidomos për termin apo për konceptin që vakancat nuk zëvendësohen, po mbushen. Me që se dëgjuam disa herë, jam detyruar që të replikoj thjesht referencën ligjore. Konkretisht është në 164 kodit të zgjedhor, i tituluar ndërprerja e mandatit dhe zëvendësimi i vakancës. Kështu që nuk është se Komisioni Qendror në vlerësimin tim, nuk është se Komisioni Qendror i zgjedhë vendon vetëm në një procedurë ekstra ligjore, por është në një procedurë me rifilli ligjore, të parashikuar nga kodi zgjedhor. Konkretisht është neni 164, që sa po citova titullin, ndërprerja e mandatit dhe zëvendësimi i vakancës, kur aplikohet ky nen që në miratimet e kodit zgjedhor dhe hyrja në fuqi të kodit zgjedhor është aplikuar rregullisht dhe kur aplikohet neni 175 në rastet kur lista zgjedhore ka qenë me mangësira që referon kodit zgjedhor. Kështu që thjesht për një sqarim edhe për një evidencë në proces verbalin e seancës, për të theksuar dhe njerë që është detyrim ligjor që buron nga kodi zgjedhor në 164 zëvëndësimi i vakancës. E theksoj dhe njerë, në 164, t'ilë dhe i ti është ndërprerja e mandatit dhe zëvëndësimi i vakancës. Në një cili, në përmbajtje të ti, me 4 paragraf, parashikon shprehimisht procedurën që duhet të ndjekë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në këtë rast. Faleminderit. A mund të pyes se kë zëvendëson në rasti konkret? Se është një pyetje shumë e thjeshtë. Janë dy, dje ishin 11. Kë zëvendëson? Mbi cilin kriter vendoset jo është pikërisht ky emër që duhet të zëvendësohet? Nderuar, ne gjeni një kriter ligjor që ky është emri, se nuk bëhet fjalë për një emër. Bëhet fjalë dje për 11, sot për 2, kurse do ketë 4. Një gjë që është fare e thjeshtë, le ta lëm të thjeshtë. Ligji thotë zëvendësim dhe jo mbushje. Ligji thotë zëvendësim dhe jo mbushje. Ne nuk jemi këtu për të mbushur. Ne jemi institucioni që në këtë rast po bëjmë zëvendësimet. Zëvendësimet, tham, logjika mund të shkojë, logjika mund të shkojë ose fillon zëvendësimi nga lart, ose nga poshtë. Nuk ka se si të shkojë nga poshtë, po nga lart ose nga poshtë. Po jo në mes. Po jo në mes. S'ka njërin mes, po themi pa emër. Rasti i Strazimirit dje ishte në mes. Po, atë kemi firmos 10 ditë dhe unë, kemi firmos të dy. Mos bëj të ndjesh kajzat ashtu se ti bën debate për diçka që e bën, e pranon, e firmos, vjen tavolinë dhe tua krijt kundërtën. Ne të dy zyrtarisht kemi për shkresë. Ne jo kemi bërë njoftime. Unë dhe ti, me të tjerë me punë. Po tash mos e merr si argument diçka që e ke pasur vetë. Të lutem, të pranuar, nuk ka se çfarë tjetër argument. Ky dhe nuk e di pse e bën ti këtë debat në komision. Ju. Ndjes. Jo, ka problem, ka problem. Se ju e bëni këtë debat në komision. Se kam një opinion timin, thash, thjesht për të mos pas emra. E shprehet dje opinionin. Po dhe për çdo vendim, pse po, po ju çfarë bëni? Të lutem. Ju çfarë bëni? Ne vendosëm ti referohemi ligjit, pra po, ne vendosëm ti referohemi po, praktikës të komisionit po, që dakor, të zjedhe, dhe të mos ndryshojmë praktikë, se të nuk u paraqit asë të argument me për ndryshimin e praktikës. Jetë akord me tjetën. Vendosëm ti qëndrojmë ligjit dhe jo të shpikim shprejet të palishme po, si mbushja, po, po ti qëndrojmë konceptit ligjor të zëndësimit,
dhe vendosëm të aplikojmë logikën që zvendësimet, në rast se janë më shumë se sa dy vende poshtë, atëherë fillon nga më i pari. Duke abstraguar nga emrat, sepse e thash dhe vazhdoj ta theksoj, fakti që kam lexuar dje në disa media, në gjykimin tim shumë të gabuar, absolutisht të gabuar, edhe ligjërisht, po edhe politikisht, që Zoti Basha zyrtarisht humbi mandatin, kjo është ligjërisht është e gabuar, sepse nuk e humbi dje mandatin Zoti Basha. Dhe po them, edhe nga aspekti politik, edhe nga aspekti politik, kjo është edhe cënimi kauzë, ato media që shkruajnë gjëra të tilla, cënojnë kauzën opozitare. Nuk e humbi dje Zoti Basha mandatin. Zoti Basha me vullnet të plot për bindje dhe idealet e veta e ka lënë mandatin. Të thuash që e humbi dje mandatin se ja hoqi komisionin qytetarisë po është banalitet. Unë e them që të na dëgjojnë qytetarët, por edhe zotrinë dhe zonjat e medias si janë këtu, të jenë më korrekt me shprejet zyrtarë. Komisioni që nërë tjede po zëndëson mandatet. E hequra për të cila është hequr dorë tashmë për disa kosh. Në këtë rast formalisht i takon mandati që ka pas pasur Zoti Klamur Noga. Atëherë, përmendët një rast që ishte një vendim i veçantë. Ju tash po mdaloni që mund t'jap konsideratën që është e njëjta me atë të djeshme dhe sot. Jo, sepse s'ka pse diskutohet. Po them që nuk ke plen bara që... Po e vlen për mua e smoj unë mendimin tim tani. Absolutisht. Besoj jemi... Të lutë. E? Mos... E para, e dyta. Po vetë thatë, sa po e thatë që mund të merët nga kreja u ti gjëtë emri, po mund të merët dhe nga fundi. Pra ju jeni edhe vetë i dyzuar. Por, që e vendosi... Por me logikshme... E thoni në mënyrë... Po tosha, me logikshme... Të diskutushme, dhe pas e vendosi. Shdo loj logike njërzore, është ta njësësh nga filimi. Logike, pos nuk ke se të më referosh dikuj. Dhe logika është krejtë ndryshme për çdo njëri. Logika, nëse i referoni edhe manualeve të logikës, është vetëm një, pastaj kërkon një problem, një analizë njerëzore për t'i arritur në nivellet të logikës. Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi t'i jap mandatin e deputetit të Kuvendit Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumë e mëmore të Partisë Demokratike Qarku Kukës, Zotit Alban Janus Zeneli. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër. E thash dhe dje, ka lidhje me atë sa po ne diskutuam, shu që pika e fundit e rendit ditës. Zotë Kretar, kjo është pike e shtyrë nga... Po, e ditë e shtyrë e shtyrë për qashtje se s'ka kaluar a fati. Po, është për qarkun e Korçës, është Zotë Liguraq Karamelo që është relatuar dhe dje. Në respekt vendimit të 4 antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, projekt vendimi e ka dhe objekti ka dhe deputetit në cilë një është dërheqër. Shui që është lapsus e që këshim për të këvedimi kaluar. Ju keni vendosur zonjën Valentina Pandi Duga. Po, ndërkohën kam një pyetje për ju dhe për drejtorinë juridike. Dje është ty se nuk ishte arritur afati dhe editor. A mund të më thoni, subjektin fjallë ka 4 mandate. Pa tjetër që janë për 4 kërkesa për zëmëndësusit. Mund më thoni, jemi në afatin ligjor që të përqetaj? Atëherë, për lista shumë memorove të kandidatit vjuës të lista shumë memorove të subjekti Partisë Demokratike për Qarkun Korç, janë njoftuar të 4 kandidatët, dhe njoftimi si pas sistemit të gjyrëmojshmërisë së postës shqiptare, është data 4/3. 4/3. Që do të afati përfundon me datë 14/3. I bje me 14/3 përfundoj. Dhe me një rast është kthyer zonja Marta Male, është kthyer për adresë të pasak në posa, për cilën dje kemi bërë njoftim publik të afishuar në vendin e njoftimeve. Pra, nëse ne sot marrim një vendim, mundet që ne të ndodhemi përballë një situate absurde që nesër dikush sjellë një formular. Pra, gjithmonë duke ju referuar të parës në listë, sipas logjikës që për cilën arsyetuam dje, që mbushet ti nisim nga më e parë, në rastin e parë, në këtë rast është zonja Valentina Duka. Se përdojmë për formulë, është zonja Valentina Duka. Gjithmonë, thash për të qënë formalisht korekt me të gjithë praktikën e Komisionit Qendror në vite, jo se vazhdoj të ateksoj, jo se mandatet
përkatëse vazhdojnë të mbahen si dishin from private nga këta zotrinjë ose zonja cilët tashmë e kanë humbur mandatin, në këtë rast me vullnetin e tyre të lirë. Me sa kuptoj, sepse u informuam dhe dje, në lidhje me zonjën Duka, janë njoftuar, duke qënë se është femër dhe mandati i takon po femrave, janë njoftuar dy zonjat për të cilave priten përgjigje. Ndërkohë që zoti Caramelo ka sjell, ka shprehur vullnetin e tij për të marr mandatin, duke sjell formularin e dekriminalizimit. Në këtë pikë mjafton të zbresim tek emri 2, Ervin Bujar Saljani, dhe vijojmë procedurën në mënyrë që edhe mandatet sa më shpejt të plotësohen, sepse kjo është detyra jonë, pa bërë ne opozitën, se s'është interesi jonë të formojmë opozita në kuvendin e Republikës, po ne jemi formalisht burokrat të këtij ligjit kodi zgjedhor. Në këtë pikë mjafton të zbresim tek numri 2. Dhe ndërkohë dy zonjat që priten të sjellin, se ndoshta ato zonjat e sjellin e pranojnë mandatin, atyre do t'u jepet koha e nevojshme dhe ato do të marrin vendin në thonjzat që ka pasur zonja Duka. Ky është propozimi im, po. Që ta kuptojmë. Propozimi im është që të kalojmë tek zoti Ervin Bujar Saljani. Pra kjo objekti në vend të Valentinës tjetë? Po, po. Po gjithaj të pak që bëmë dje dhe... Të lutam pak përfarë, kush nuk shifni... Po së thonë emri i parë, ta shi dilni ke emri tytë. Do të priten koha... Po qarën si e ka, ka një vakansë, jo ka të ndorejtja. O qëndroj mendimit që bëmë debat dje dhe sot. Klement, nëse nuk e kupton, nëse nuk e kupton, vjen logike, nuk është problemi. Nëse do që me pa tjetër të nëzirë shtënden, shiko, pse nuk thua falënderit që do dha mundësinë të votosh ashtu siç dëshiron të votosh? Po unë di që juve dhe mund të lidhni duart që të mos votosh fare. Ju e keni edhe këtë natyrë. Atë nuk e di se si ai nxjerr. E sapo e that që të të them falënderit që më le të votoj. Jo, jo, jo. Po pikë zeks, në shkollës flokët. Po si mund ta thuash këtë më pas, është demokracia. Ka 30 vjet iku ajo koha që ti ke me rak. Mos më bëj këto skena pa lirë. Po skena ti bën ti, më the të falenderoj që më le të votoj, të lirë. Se mund është edhe të më lidhësh. Jo, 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 ndëruar, nuk të lidh dot, unë se ka mundësi unë as dëshiroj të lidh. Po e the vetëm nuk ta thash. Më the të falenderoj që më lart të them dhe të votoj si dua. Klement. A më the kështu? Nuk doje ta votoje largimin e Zotit Basha, nuk doje ta votoje largimin e Zotit Noka. Sapo e more e gjetën një mënyrë ose një tjetër, ja sigurove vetes mundësinë duke mos votuar një gjë që është absolutisht e lishme, shpike histori të tilla jo po mbushje, jo po këtë ande unë zvotoj mbushje, ndërkohë që ligji të detyron të zvendësosh dhe jo të mbushësh. Dakor, në këtë kuptim e kisha, por vazhdon të mbetesh banal në gjithë këtë historinë edhe të më vësh fjalë. Sa do të luftoj unë ty nuk të arrit. Po të them, deri tani, dje dhe deri ke vendimi i parë, po thoshe i pari në listë. Tash kaloj radha më thuaj dytin në listë. O i pari, o i dytë, o i fundit, ndaje se kush. Klement, të lutem. Ndaje se kush. Tash unë sapo fola. Sapo fola. Të lutem. Po pra më the dytin. Para pak votove për të parin. Tash thua dytin. Të lutem një seriozisht. Po e bën gallat, po e bën këtë gjë. Të lutem një serioz. Të kërkoj seriozitet. Po më serioz ku shkojmë? Po ju e keni bër gallat tavolinën, me që janë votat edhe ingresi duash. Jo, ne secili kemi një emër. Patjetër. Secili kemi një emër dhe përgjigjemi. Po një emër dhe një forcë. Përgjigjemi për emrin ton. O zotin kryetar. Kemi 2 ditë luftojmë për emrin e parë në listë. Jo, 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 luftojmë, nuk kanë luftuar fare, nuk më intereson, nuk i ke arsyetuar. Ke arsyetuar i parë në listë. Nuk i hiqet. Po qëndroj mendimin tënd pra. Pse çon ke dyti? Sepse nuk po çon te ky dyti. Ne kemi detyrimin të plotësojmë vakanca. Është detyrim ligjor. Nëse ne nuk e bëjmë, ne shpërdorojmë detyrën. Kjo është detyra jonë. Detyra jonë është të zvendësojmë mandatet nga cilat deputet të nderuar kanë hequr dorë. Po. Dhe kemi detyrimin ta bëjmë këtë sa më shpejt. Askush nuk është kundër. Atëherë, këtë eksaktësisht këtë po them, në lidhje me zonjën Duka, duke qenë se është femër, të presim përgjigjet nga zonja të cilat janë njoftuar, në lidhje me zotin Caramelo, i cili e ka shprehur tashmë
ndryshe nga dy zonjat e tjera, të cilat priten ta shprehin ose jo, ndoshta me veprime konkludente duke mos reaguar fare ndaj ftesës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ato do të tregojnë praktikisht që nuk duan ta marrin mandatin. Në lidhje me zotin Karamelo, i cili e ka sjell formularin e dekriminalizimit, kalojmë tek pika 2, sepse ndër të tjera, detyra jonë është të plotësojmë sa më shpejt mandatet, vendet e lëna bosh, në mënyrë që edhe kuvendi të vazhdojë të funksionojë sa më mirë me të gjitha numrat mundësisht. Po pra, po kalojmë këtë pikë, dakor, po kalojmë këtë pikë, këtë pikë. Po është në vijim logjik moment. Nuk di si ta shpjegoj, ta shpjegoj me gisht tash. Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit të Kuvendit Republikës së Kipërisë, kandidatit radhës në listën shumëmorore të Partisë Demokratike Qarku Korçë, zotit Ligoraç Gjorgji Karamelo. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër, miratohet ky vendim në fuqi më njëherë dhe botohet në tetoren zyrtare. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim kolegjin zgjedhor pranë gjykatës apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga shpallja e këtij vendimi. Ktu përfundon mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për mbledhjen tjetër do të njoftojmë për datën në orën e 19:00.